Fëmijëve martesës dhe familjes 6.2% me një ulje prej 4.68% në krahasim me vitin 2022. Tendencë në rritje është vëredhur për veprat penale që senojnë regjimin juridik të tokës, 12.86% ngritje. Veprat penale kundër sekretit dhe kufive shtetëror 9.2%, veprat penale në fushën kibernetike 22.35%, veprat penale të trafikjeve të paligjshme 47.6%, veprat penale kundër prodhimit dhe kultivimit të narkotikëve 13.8%. Gjatë vitit 2023 janë përfunduar 23.419 çështje penale, prej të cilave 41.2% janë dërguar për gjykim, 25.7% janë pushtuar dhe rreth 30% janë pezulluar. Janë paraqitur në gjykat 12.259 kërkesa lidhur me masat e sigurimit personal. Lidhur me të dhënat për caktimin e masave të sigurimit shtrëngues për vitin 2023, për 55.3% të pandërve të regjistruar ose 32% të personave në hetim, është kërkuar caktimi një masë sigurimi shtrënguese. Ndërkohë rezulton se 59.3% e kërkesave lidhet me caktimin e një masë sigurimi me arrest, masa këto të kërkuara për 32.8% të pandërve të regjistruar ose 19% e personave në hetim. Raport me vitin 2022, në tërësi vjet re një tendencë ashpërsimi në aplikimin e masave të sigurimit. Janë dërguar në gjykat 9.652 çështje me akuzë ndaj 11.401 të pandehurve. Raporti ndërmjet çështjeve dërguara në gjykat dhe çështjeve të pushuara është 61.5 me 38.4%. Në gjykat janë dërguar 136 kërkesa për miratim të urdhit penal në lidhje me 139 pandehur, tregues ky në ulje të ndjeshme nga një vit më parë. Gjithashtu një ulje është vënë re dhe sa i përket kërkesave për miratim të marrëveshjes fajësisë, ku kanë pasur vetëm 143 kërkesa në lidhje me 148 pandehur. Ndryshe paraqitet situata për sa i përket kërkesave për gjykim të drejtpërdrejtë. Janë bërë kërkesa për 283 çështje me 286 pandehur me një trend rritje prej 15.5% sa i përket numrit çështjeve. Gjatë vitit 2023 janë dërguar në gjykat për pushim 4912 çështje dhe vetëm në 133 çështje gjykata ka vendosur kthimin e akteve dhe vazhdimin e hetimit. Në lidhje me vendimet e gjykatës, nga dhënat statistikore rezulton se në vitin 2023 janë dënuar 7254 pandehur, ndërkohë që për 199 pandehur është dhënë vendim për deklarim pafajshëm, që përbën 2.67% të totalit. Nga të dhënat statistikore rezulton se në vitin 2023 për urdhat për ekzekutimin e vendimeve gjyqësore penale të formës prerë, dënimeve kryesore me burgim, gjop dhe dënime plotësuese, zënë 35.4% të totalit të urdhave për ekzekutim të lëshuara nga prokurori, nërsa urdhat për ekzekutim të dënimeve alternative, zënë 64.6% të totalit të urdhave të lëshuara po nga prokurori. Gjatë vitit 2023 janë ekzekutuar 4.627 vendime, nërsa kanë mbetur pa e u ekzekutuar 2.093 vendime. Prokurorët në Prokurinë e Ryksionit përgjithshëm në bashkëpunim me shërbimet e policisë gjyqësore në policinë e shtetit dhe agjensitë e zbatimit ligjit kanë vijuar rolin aktiv në kryerjen e hetimeve proaktive me përdorim të mjeteve të posaçme të hetimit në kuadrin e 514 procedimeve penale, ku janë arrestuar në flagrancë apo ndaluar 474 persona të dyshuar për krime kundër rendit të sigurisë publike, kundër jetës dhe kundër autoritetit të shtetit, dhe për vepra penale kundër lirisë personit, korrupsionit, shpërdorimit të detyrës në fushën e narkotikëve, pastrimi produkteve të veprimtarisë kriminale, trafiqet paligjshme e vepra të tjera të rënda, duke parandaluar kështu pasojat të mëtejshme për shtetin dhe për shtetës. Në shifrat të përgjithshme, gjatë vitit 2023 janë ekzekutuar 1.121 vendime për përgjim të autorizuara nga gjykata në hetimet paraprake dhe 456 autorizime dhe urdhra të prokurorit. Për samësipër është mundësuar interceptimi për 2.675 pajisje fundore në përdorim të 2.492 personave të dyshuar si të përfshirë në vepra penale. Për veprat penale të korrupsionit në kompetencë të lëndore të prokurive të jurisdiksionit përgjithshëm, janë regjistruar 170 procedime penale me 123 pandehur dhe 140 procedime me 151 të pandehur janë dërguar për gjykim. Prokurorët kanë rritur rolin aktiv për veprat penale të korrupsionit dhe ato që lidhen me detyrën, duke filluar kryesisht në 18 procedime penale, ndaj 16 të tilla të filluar në vitin 2022. Si dhe kryen hetimeve proaktive me përdorim të mjeteve të posaçme të hetimit në 31 procedime penale. Ky proces i ka shërbyer si parandalimit
edhe ndërprerjes e veprimeve të mëtejshme të veprimtarisë kriminale, ashtu dhe goditjes, finalizimit me arrestimin në flagrancë apo ndalimin e 7 personave të dyshuar për kryerjen e veprave penale në kompetencë të këtyre prokurorive. Hetimet proaktive kanë bërë të mundur që të sigurohen të dhëna jo vetëm për veprën penale për të cilën është regjistruar procedimi, por edhe për zbulimin e 6 raste të kryerjes së veprës penale të korrupsionit dhe korrupsionit aktiv në zgjedhjet parashikuara nga anene 319, 319C dhe 319Q dhe 328 Kodit Penal në kompetencë të prokurorisë posaçme që ka mundësuar kryerjen e hetimeve të mëtejshme nga kjo prokurori. Nga 44 referime e procedime penale të transferuara nga Prokuroria e Jurisdikcionit të Përgjithshëm dhe të pranuara nga Prokuroria e Posaçme, janë regjistruar 32 procedime penale për vepra që lidhen me korrupsionin në nivele të larta ose vepra penale që lidhen me detyrën. Sa i përket veprave penale në fushën e prodhimit, shitjes dhe kultivimit të narkotikëve, rezulton se pesha specifike që ky grup veprash penale Z për vitin 2023 përkundrejt numrit total të procedimeve penale të regjistruar në shkallë vendi është 7.28%, ndërkohë që për vitin paraardhës 2022 ka qenë vetëm 6%. Nga të dhëna statistikore rezulton se në vitin 2023 ka një rritje prej 13.8% të numrit procedimeve të regjistruara për këto vepra në krahasim me një vit më parë. Numri më i lartë i procedimeve të regjistruara për veprat penale të prodhimit dhe kultivimit narkotikëve është në prokuroritë Tiranë, regjistruar 27% e numrit total të çështjeve, Lezhë ku janë regjistruar 15% e numrit total, Shkodra ku janë regjistruar 14%, Fieri 10% e tjerë. Ndërsa vërehet se numri më i vogël i procedimeve penale të regjistruara për këto vepra është në prokuroritë pranë gjykatave të shkallës së parë në Sarandë dhe Gjirokastër, ku janë regjistruar 2% e numrit të procedimeve penale në shkallë vendi. Për këtë grup veprash penale, 77.59% e kërkesave të prokurorit për masa sigurimi lidhen me caktimin e masave të sigurimit me arrest dhe nga gjykata në 70.37% e kërkesave është vendosur masa e sigurimit me arrest. Sa i përket të dhënave statistikore për veprën penale të dhunës në familje, për vitin 2023 janë regjistruar 1.396 procedime penale me 1.078 pandehur ose me një ulje prej 3.92% të procedimeve dhe ulje 11.35% të pandehurve të regjistruar krahasuar me vitin 2022. Janë dërguar ndërkohë për gjykim 996 procedime me 1.048 të pandehur.